Një mbledhje pas zakonte e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dje në orët e para të mëngjesit e kërkuar nga ish lideri Sali Berisha, konkludoi me një vendim unanim të demokratëve kundër projektligjit të byros. Kësisoj, prej ditës së djeshme, Partia Demokratike ka një qëndrim zyrtar. Ajo nuk do ta votoj byron e hetimit. Ndryshe nga sa u shpreh në mbledhjen e grupit parlamentar të mërkurën, disa orë më vonë, mëngjesin e sejntes, kryedemokrati Lulzim Basha tha se drafti i qeverisë nuk është ai për të cilin është dakordsuar opozita. Rikthimi i Sali Berishës protagonist në negociatat, por edhe në debatin politik për byron kombëtare të hetimit, bëri që i gjithë qëndrimi i Partisë Demokratike, ndryshe nga dakordsimi i shprehur më parë me mazhorancën, të ndryshojë menjëherë. Gjatë mbledhjes së grupit mëngjesin e sejntes, mësoi që Berisha të ketë kërkuar refuzimin nga opozita të draftit të qeverisë. Gjithashtu Berisha ka ngritur dhe shqetësimin e shitjes së deputetëve demokrat në mënyrë që mazhoranca të bëjë 93 votat e shumicës absolute për ndryshimet kushtetuese. Ai ka informuar grupin parlamentar se është vënë në dieni nga ambasadorët e huaj, të cilëve sipas tij, rrjedhen e votave nga opozita u ka thënë vetë kryeministri Edi Rama.